Arta gjeografike nga veriu në jug se si funksiononte sigurimi i shtetit vjen e prezantuar me gjuhën e ftohtë të dokumentave nga autoriteti i dosjeve. Lulishtja Fadil Kokomani Vangel Lezho, rang kryeministris, nuk është përzgjedhur rastësisht për të ekspozuar sigurimin në fjalët e veta. Jemi në lulishtën e kryeministrisë, e cila mban emrat e dy gazetarëve që ende rezultojnë të zhdukur, janë të pagjetur nga familjarët, Fadil Kokomani, Vangel Lezho. Simbolikisht, ky ishte qëllimi të një ekspozit për të pagjeturit e komunizmit, ditën ndërkombëtare të zhdukurve, pranë kryeministrisë, për të tregu edhe një përgjithësi të shoqërisë dhe të institucioneve shqiptare, kërshi kësaj çështjeje, e cila është ende delikate. Drejtoria e kërkimit shkencor pranë autoritetit të dosjeve, Ardita Repishti, tregon me fakte se si sigurimi manipulonte historinë, edhe vetvrasjet i dokumentonte si sukses të tyrin. Jup Kazazit, e cila është haptas flagrante, pra është diçka e cila flet vetë, nuk kemi nevojë ta interpretojmë dokumentin, sepse ai flet. Qartë, po, kur personi është vetvrarë dhe sigurimi kërkon që të shpërndahet lajmi që është ekzekutuar nga ata. Rasti Mustafa Delialisit, në momentin kur ishte i pushtetshëm vetë, ndihmoi që të mos dhunohej kufoma e Kajo Karafilit dhe në momentin që ishte i rrethuar dhe vendosi të vetvritej që të mos binte në duart e kundërshtarëve, ato që më pas e morën kufomin e tij e dhunuan. Ky është një rast në të cilin në dokumente diku flitet që Mustafa Delialisi u vra dhe të tjerë pohojnë që ai u vetvra. Ne i kemi sjellë të dyja anët e kësaj histori, duke kërkuar që le të zbardhet e gjitha, le të njihet e vërteta. Prezantimi i këtyre dokumenteve synon të nxisë më tej punën për kërkimin, gjetjen dhe identifikimin e të pagjeturve. Mbi 3000 vetë rezultojnë pavarre. Për ndërtimin e kësaj ekspozite janë shqyrtuar historikët e 19 degëve të ish sigurimit të shtetit në vend, dokumente të prodhuara prej tij në vitet 1973, 1980,